Përshëndetje nderuar televizionistë dhe mirë se erdhët në emisionin Parrotlla. Në fakt, ky është emisioni i fundit për vitin 2017 dhe e kam ruajtur një mysafir special si për emisionin Parrotlla, por edhe për Kosovën, për këtë emision të fundit të 2017-s. I ftuar është një ish opozitar, sot pjesë e koalicionit qeverisës. Përndryshe, është kryetari i grupit parlamentar të AAK-s, zotëri Ahmeti Sufi. Mirë se erdhe. Të thash që je mysafir special sepse vërtet të konsiderojmë si të tillë për shumë gjëra të cilat do t'i transmetojmë edhe gjatë bisedës që do e bëjmë bashkë. Fillimisht dua të them kush është Ahmeti Sufi. Kjo është pyetja ime e parë. Faleminderit së pari për titullin mysafir special sepse ti je i tillë, domethënë kërkohet që të tregosh diçka më shumë. Di opinionin. Unë janë një nga qytetarët e Kosovës që ka kalu peripeci, probleme, por dhe suksese, gjitha bashkë, kanë qenë pjesë e jetës. Në rinin e hershme, si gjithë rinia e Kosovës vitet e 80-ta, jam angazhuar për lirinë e Kosovës. Ku të zumë vitet e dhjeta, çfarë moshe kisha, ishe student e ishe nxënës? Ne realisht sherrin e kemi nisë si nxënës. Sherrin, sherra gji. Pikrisht për shkak se atëherë kishte pa barazi në ishu o slavi, sidomos shqiptarët ndjeshin shtypur, dhe konsideronim që do të kemi drejtat barabarta, dhe Kosova ishte krahinë autonome, të tjerët kishin republikat, ne ishim të diskriminuar si popull dhe nuk mund ta përballonim një gjendje tillë dhe ndodhen proceset çuditshme se vitet e 70-ta fillon të bëhet një lëvizje edhe në raport me Shqipërinë, u hap Kosova, vinin grupe, profesorët, studentët, pikrisht. Ishte një zgjim kulturor nacional. Dhe në këtë periudhë, duke qenë në lidhje të afërt edhe familjare me Kadri Zekën, heroin e kombit, me Recep Malin, Nui Berishën, cilët ishin bashkëpunëtorët e asaj kohe, plot aktivistë të tjerë, ne veç... Emrat me emër të cilët ngrinin vetë dijen kombëtare. Pikrisht, si brenda në Kosovë, po ashtu edhe në vise tjera, shqiptare që ishin të okupuara dhe në emigracion. Kjo bëri pastaj që në fëmijëri të nisim një rrugë të rrezikshme, por njëkohësisht edhe një angazhim i pandalshëm deri në fitore. Dhe fitoria erdhi më njëherë mbas luftës së 99-s. Do flasim pak për 99-ën pak më vonë, por në 80-ën, me çfarë je marrë ti konkretisht? Në 80-ën, deri atëherë ishin disa grupe në Kosovë në emigracion. Ne, si të ri, me Nui Berishën, që kemi qenë edhe shok të fëmijëri, se vazhduam veprimtarinë, mendonim që do të krijohet lëvizja e Republikës së Shqiptareve në Jugosllavi, sepse nuk na mjafton të vetëm liria e Kosovës, po donim që edhe shqiptarë tjerë në Maqedoni, në Malë të Zi, në Preshevë, Medveç, Bujanot, të ishin bashkuar në idenë tonë për një republikë të përbashkët. Dhe e krijuam lëvizjen për Republikën e Shqiptarëve në Jugosllavi, pastaj pikrisht në aktivitete sipër. Ku ishte qendrën kjo republikë? Në Prishtinë, se studentët kryesisht ishin përqendruar në Prishtinë, atëherë studionim në UI, studionte juridikun dhe DIF-in, të më thonë Fakultetin e Edukatës Fizike, ndërsa unë letërsinë dhe gjuhën, por në aktivitet e ishim bashkë me shumë shok tjerë, me cilët krijuam organizatën tonë, bashkuam disa grupe, por në veprimtari e si për normalisht. Unë u burgosa, Nuhiu me Recepin, pastaj vazhduan punën me të tjerët, deri në rënjën e tyre heroike që spranuan dorëzoheshin të rrethuar në lagjën e trimave në Prishtinë që kanë mbetë nga pikërisht nga rezistenca e tyre. Ndërsa unë u dënova me 8 vite burgë, pastaj u lirova nga burgu. Ku i keni vuajtur dënimin? Në disa burgje. Duke u nisë nga Gjilani, Prizreni, Vranja, Beogradi, Nishi. Por nga Nishi jam liruar. Cili ishte për ty burgu më i rëndë?
se cili më rëndë se tjetri, por duhet veçuar Vranjën, Nishin, Beogradin. Sepse flitin serbisht? Ishte regjimi më pikrisht pse ata ndjenin si armik, dhe më thonë, me gjithse edhe në Kosovë nuk kem kaluar letë, sepse tortura dhe ato mafretimet më të mëdha ishim nga Udba, por që dalon të pak, sepse me gjithat gardianët dhe njerëzit shqiptarë në Kosovë, me gjithat kujdeseshin pak ma ndryshe, sidomos në trajtimin si të Burgosë. A e ke zbuluar kështë të spionoj? Po, nuk kemi pas në do një zbulim senzacional, të mashtu. Se keni si grup, kanë rëndë së pari Emin Krasniqi ka qenë kryetari i grupit që ishte zbuluar në një organizat albanikos që quaj, sepse organizata ime mbeti e paprekur, po një lidhje që ekzistonte me albanikosin si organizat e veçantë që vepronte se e kishim ofruar mundësin që të bashkoheshim, atëherë një lidhje e tillë për shpërndarje në zërit Kosovës në atë kohë të trakteve të cilat thirnin popullin për mobilizim bëri që të kontrolloheshin konviktet, kontrolloheshin shtëpite atyre që ishin të dyshuar se mund të jenë në veprimtari, si quaj atë nga regjimi armiqësore, ndërsa për neve ishte veprimtari anti-jugoslave. Dhe kështu rrjeti pastaj ishte dikund 14 vjet kemi qenë të dënuar në një grup. Sa bashkëpunim keni pasur grupacioni juaj me grupacionet e tjera që vepronin atë kohë në Kosovë, sepse ka pasur disa lëvizje që vepronin në Kosovë, po, se cila në qen... mendjen e vet, po megjithatë keni qenë pak të orientuar me njëri tjetrin. E përmenda lëvizjen për Republikën e Shqiptarëve që mori hov, pastaj ishte albanikosi me grupi me cilin u dënova për shkak lidhjeve që ekzistonin. Çi kishit me ta? Unë isha një ndërlidhës në një ishen mënyrë me mes grupeve, po ashtu me grupin e Bajrush Xhemalit që e kishim kontaktuar dhe ishim lidhë, si thuhet, rreth një unifikimi të qëndrimeve tona dhe të një organizate më të fuqishme që duhet të ekzistonte. Dhe kjo bëri pastaj që të burgoseshin nga të gjitha grupet aktivist, por kjo nuk e ndali pastaj frymën përsëri të angazhimit të atyre që vinin pas nesh, dhe ne kur e dinim që të tjerët janë duke vepruar, njësoj në rrugën tuaj, ishim edhe më të fortë. Nga i merrni ti formatat për vazhdimsinë e punës tuaj nga mbrapa, edhe pse ishit në burg? Ne kemi pas familjarë të cilët na vizitonin dhe përmes tyre kishim arritur që të krijojmë lidhje me ata që ishin në ilegalitet, që njihshin me familjarët tanë. Ka... Me dhe në gjithë familja në ilegalitet në një farë mënyrë. Po në një farë mënyrë, po sepse edhe veprimtaria ime lidhet pikrisht nga dikush nga familja që ishte motra ime më vonë e martuar me Kadrizekën, po ashtë të djali agjës në migracion ishte dhe lidhje tona veç shumoheshin. Shtrëngoheshin më shumë. Dhe shtrëngoheshin më shumë, po ashtu e kishin pastaj edhe mënyrën se si do të cileshim edhe nëse bie dikush prej nesh në burg, dhe ne kishim lënë formulat ose ato pas kodet me cilat do të mireshim vesh. Unë për shembull me Nuhiber ishin kam bajt kontakt deri gati në rënjën e ti, për shkak se një vajzë e djalit të agjës kishte emrin Shqiponia dhe patëm lënë që nëse dikush bjen prej neve në burg, atëherë nëse pyesim për Shqiponin, dihet për kë po pyesim, edhe kështu i bartnim lidhjet, qoftë edhe me letra, duke i vendosur në jaka, i qepnim ose në këto pjesë letre holle, cila nuk dallohej pastaj në këmish, dhe ai më dërgonte, ja ktheja un. Ka qenë një letër gëmbim shumë interesant. Po, apo nevoja të bën të shpikësh gjithçka. Realisht thonë që ato zbulimet edhe shahu thonë burgers zbulu si sport që është shumë inteligjent, domethënë për njerëzit që kanë durim, kanë ambicie të fitojnë. Edhe burgu është që të detyron të mendosh edhe për gjëra që ndoshta në jetën reale ose normale nuk të shkon mendja. Po, është edhe ajo fjala tjetër që kanë thënë çfarë mbreti që i ka pyetur më këmbësit e vet, çfarë mendon populli për mua, shkoni pyesni në burg. Se atje e dini më mirë. Sigurisht. Çfarë
ke pishman nga vitet e dhjeta që nuk e ke bërë, ose që, që e ke bërë për doje ta bëje ndryshe, atë kam betur diçka peng nga ato vite, peng, të rinis, më, peng të burgut. Peng më kam betë vetëm që pse kam lejuar ndoshta pak pak kujdesi e kam rënë bërë, që s'kam vëzhduar veprimtari ma me syqelësit mos bi fare, ose në një farë forme nga jo periud, ma dje une kam vendosë që ma të mos bi në burg. Dhe më thënë qofte dhe me, me jetë, me pagu, po mos me leju që të bi në burg, sepse më nduke si kur izolosh nga bota dhe nuk mund të veprosh, nuk mund të kryosh, nuk mund të qosh levizjen për para. Me gjithse dhe në burg ne kemi bë po pra, atë jo, edhe, qëndrimin edhe në burg, që ndoshta i kanë zita tjerët, pikrisht që pastaj të frymëzon nga qëndrimi i jon i papërkullur që të vazhdojnë. Megjithat konsideroj që jemi mundu të bëjmë ata që ka qenë në mundësi tona. Cilët janë personajët që i ke takuar brenda në burg edhe që kanë mbetur ende sot në mendje, që të kanë nxitur për me vazhdu rrugën tante? Po pikrisht kishte nga ata që ishin ideator të atëhershëm televizis, për shembull me Hydajt Hysenin Akara takohemi nish me Berat Luzhën, me shumë prej autoriteteve, Kadri Osmanin, njerëz që kishin bart tër veprimtarinë e lëvizjes para nesh si gjeneratë më e re, që në fakt edhe më shumë ngritej morali jonë se kemi për çka qëndrojmë edhe t'i japim frym lëvizjes edhe nga burgu. Ka ndodhur që edhe të bëhen krimtari të veçanta në burg, siç është rasti me Bajram Kosumin, ta marrim shembull me Xhan Abdylin, shok me cilët kishim komunikuar. Shumë prej atyre që ndoshta mund të mos i mbash mend emrat tani për momentin. Kemi qenë me qindra në përburgje, kemi kaluar qastet, mund të them, më të rënda të jetës njeriu, rënda, por më interesante për shkak se burgu ose të vedison, e të bën më të fort, ose të deformon të tërin. Prandaj nuk ka mes aty, do më thënë, ose kemi marë një vi për caktimit të ndërë më të fuqishëm, e në vërtet shumica e të burgosërve politik, kur kanë dalë me bindja dhe më të fort. Unë kur kam dalë nga burgu të amarim shembul, krejt ishim... Në cilin vit? Në 89-ën, kur kam dalë nga burgu, gjithë kishin qenë për republikë. Derisa, kur kam rahon në burg... Gjithë ishin për lëvizje? Gjithë ishin në një lëvizje shumë ilegale, shumë klandestine, që nuk kishe besim do shta asë në ja rrethin e gusht jo? Të bisedosh. Kur dola nga burgu, që ditësh asë kretë ishin për republikë. Kjo ishte një befasi shumë e kandshme, për shkak se shije rezultati që ke bëdi qka për vendin tënë. Sa mbështetës ka qenë familja e ngushtë e jotja, shoqja, fëmit, prindrit? Shumë kanë qenë, në atër kam qenë i pamartuar, po babaj, nëna, familja në përgjësi, atë që e mbaj men, për shumë nga babaj, në vizitën e parë që ma ka bëm, ka thënë, veç më sumë korekt. Po. Du, ta përcaktosh rrugën tënde, e ke zgjedhë vetë, edhe du dalësh krenar. Dhe ti e ke mbajt veç atë fjallë? Ja, mundu. Pse u përlodhe? Jo, po është ndjenjë e veçantë, sepse vërtet edukata familjare ka shumë rëndësi dhe në momentet kur prindi është në gjendje, do më thonë, fëmijut vetë, kjo thotë mos lësho duke e ditur rrezikun, kjo është shumë adhështore që nuk mund përshkruhet. Me që të dhe ke pasur një prind cilin e ke bo krenar? Pa tjetër. Ahmet, po du me ta heqë emocionin, edhe pse është moment emocional, e vërtet. Mandej, jeta vazhdoj. Mbas 89-të si doli nga burgu, jeta vazhdoj, nuk po du me folë për përpjekjet 89-99, që është një dekadë brënda, me gjitha të ku të gjeti lufta e Kosovës. Pas daljes nga burguve që kishte filluar demokratizimin në vendet e lindjes, e kjo ndikoj që edhe në Kosovë të ndonë një ndryshim. U bë
ndryshimi duke rënë komunizmi si sistem që ishte në pjesën e shteteve që i takonin atij bloku, edhe në Kosovë kishte filluar një lëvizje demokratike e përgjithshme, atëherë dhe unë nuk kam hezituar fare, me njëherë jam kyçur në pajtimin e gjaqeve si lëvizje për një unifikim të qëndrimit shqiptarve kundër Serbisë, po ashtu në lëvizjen politike atëherë Lidha Demokratike, që ishin shumica e popullit, ishte angazhuar në të, madje kishte edhe veprimi legal njëkohësisht që unë mbaja lidhje edhe më të tjerë me LPK-n, me organizatat të cilat orientonin luftën drejt lirisë, edhe normalisht që në 97-ën veç filloj të organizohem edhe në ushtrim shërimtar të Kosovës, duke filluar me celulat e para me cilat isha në kontakt. Në cilën zonë flasim? Për zonën operative të Karadakut, një nga 7 zonat që ekzistonin atëherë, në fillim kanë ekzistuar në zonat, po pastaj kaluan në zona dhe gjatë... Në celulat e mandej në zona? Pikrisht formimi i celulave që ishte një përgjegjësi para angazhimit tim, kishte edhe tjerë që kishin bërë përpjekje të organizoheshin dhe filluan pastaj të ndajmë se cili pjesën e vetë që i takonte të angazhimit, të marrjes antarëve të ri të cilët ishin gatshëm të luftonin, njëkohësisht logjistikën ta përgatisim për luftë, dhe mund të them me Abdullah Tahirin, Ahmed Demirin, një nga të parët që kishin filluar të organizoheshin në ushtrinë çlirimtare të Kosovës, Abdullah është një nga komandantët e parë të zonës sonë, dhe kështu me rastin e rënjës së tij në burg, pastaj vazhdojnë veprimtarit me Shemsi Sylen, me shumë të tjerë që ishin pastaj Lulzim Leci, Milaim Limani, Abdul Bajrami, Selami Neziri nga ana e Vitis dhe Elisa Imeri, Shaqir Shaqiri, e disa nga ata që krijonin edhe lidhje përveç në Kosovë, në zonën operative të Karadakut, ishin edhe në Preshev, Medveç, Bujanoc, në Macedoni, e gjithkund ku ishin mobilizuar shqiptarët për liri. Sa të sukses shumë mendoni që keni qënë në rekrutimin dhe në organizimin që keni bërë në 97-ën? Logaritur nga iniciativat e para që kishin ekzistuar si celulat veçanta, konsiderojmë sukses sepse arritëm që ta bashkojmë tërë efektivin në një zonë, duke e ngritë edhe shtabin e zonës dhe të gjithë janë pajtua që unë të jem komandanti zonës, ma kanë dhenë përgjithsin dhe unë jam shumë krenar që gjithë janë përmbajt komandës, gjithë i kanë pas përcaktimet e tyre në luftën për liri dhe nuk kanë hezitua në asë një moment që qoftë edhe me jetën e tyre të sakrifikojnë për lirin e Kosovës. Ne kemi pas një qëllim dhe përkushtimi si domos i atyre që kanë rënë beteja dëshmorëve të kombit, është ai fryti i lirisë sonë, cilën në fakt ne kemi arritë ta kemi në Kosovë. E kur familja jote e kuptoi që ti po merresh me çështje lufte, çfarë porosie dha kësaj radhe? Është interesant se unë kisha përveç familjes, dhe më thënë, isha martuar, pastaj kisha dy vajza, fëmijët, Drenushën dhe Flakën, dhe të them përveç pjesës dhe më thënë që e përmenda më herë që kam pas për krajën e familjës, po ashtu edhe të bashkëshortës që shumë i obligojmë, sepse ka qenë me të njëjtë atë ide me mua dhe kur i kam thënë që do të dalin mal, vetëm jemi përshëndet, rruga mbarë, do të shihemi ndoshta gjatë periudhës luftës, po rruga më e drejtë është kjo. Dhe më thënë kemi pas një përcaktim, s'ka pas asë një dyshim këtë drejtim, dhe përkraja familjes, përkraja shoqërisë t'jep motiv më shumë që të shkosh një rrugë qoftë edhe rrezikshme, po që të bën të ndihesh krenar për atë çka është ideali yt. A janë sot vajzat e tua krenare për babën? Janë krenare sepse është një e kaluar që ato e kuptojnë që është dasht të ndihesh një rrugë të tillë. Vajza e madhe ka pas 5 vjet ashtu, 4-5 vjeqare, e dyta
dy vjeçare, dhe një që pastaj ka lind gjatë luftës, ka lind në Tiran, për shkak se nusja detyrohet të largohet nga Kosova, se ishte 7 zonë kur kam dalën në mal, dhe pastaj ka një emër simbolik, që lidhet me Gjilane dhe Tiran, Gjiltine ka emrin. Exact. Këmë bërë një kombinim interesant, dhe normalisht që pas luftës pas taj kthejt në Kosovë dhe bashkohemi si familje. A ka qenë në vështirë ndarja nga vajzat? S'po flasë nga bashkëshorje, por nga vajzat? Shumë ka qenë në vështirë, por njeri u kur merë një vendim është i detyrua që të udhichet nga ideali dhe nuk isha vetë mundë, më thonë ishin shumë që ishin ndarë nga familjet, ishte kohë lufte, edhe s'kishte fat tjetër. Prandaj, më mirë është të shkosh drejt qëllimit, sësa t'i shmangesh për arsye se nëse një popull dënë liria, të arë do t'i ketë edhe ata që investohen në atë liri. Do të sakrifikojë diçka nga vetja të ke fundit. Nuk po të pyes për përjetimet e luftës, sepse e di do më thënë që ka gëzime, ka hidhërimet më dha brënda tyre, por do të ja të kaloja direkt me njëherë mbas luftës. Të gjejmë nga një antar i LPK-s, i LDK-s, të gjejmë si themelues të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Pse? Pse kjo ndryshim? Kishte përfunduar lufta dhe ne ishim në transformimin e UÇK-s në trupat mbrojtëse të Kosovës. Me rastin e përfundimit të efektivit të trupa mbrojtëse të Kosovës, unë si njeri i uniformës e pashë që dhash kontributin tim dhe tani kishë nevoj për pjesën e zhvillimit të demokracisë në një shtetë të ri. Por i këtëve në vitet 80-a. Dhe përsëri... Në politika. Pikrisht doja që në aspektin politik dhe zhvillimit të institucioneve të jemë pjesëmarës dhe ideja Ramush Haradinaj që të lindët një parti mes dy poleve shumë të acaruar në zvete si që ishtë atë Liga Demokratike e Kosovës, Partia Demokratike e Kosovës, njëra thirej në procesin paqësor, tjetëra në procesin dhe të traditës, tjetëra thirej në vlerat e luftës. Ne konsideronim se duhet i apim frym demokracisë dhe duhet i ndalim antagonizmat kaq të theksuar mes shqiptarve. Me gjitha të, edhe ju jeni konsideruar si një mundësin për tje luftës. Po pikrisht pse ishim ata që i përkitnim një lëvizje them të qlirimit, atëherë duhet të ipshim edhe shembulin e një unifikimit të qëndrime saj përket nivelit nacional të krijimit shtetit, të krijimit vlerave të reja, të zhvillimit të demokracisë, duke dalë me një profil në mes dy partive politike dhe duke bërë... Nësi i artë. Pikrisht, duke e bërë një balancë të forcave politike dhe ne arritëm pikrisht në qeverinë e partë kemi një qeveri të përbashkët. Me LDK-n. Me LDK-n, me Partinë Demokratike të Kosovës dhe me Aleancë për Ardhmërinë e Kosovës. Ma dhe më kujtohet Ramush Haradinaj ju ka pasën dy partive që e bëjmë një qeveri të përbashkët, mi jep një dy ministrit më të lotë dhe po e bëjmë një qeveri me gjithat bashkë, sepse në takon që popullit në këtë bashkuar në institucione. Me gjithat të ministri e lodhur nuk është e punës e mirëqenje sociale ku t'i keqen minister. Po atëher ishte pikrisht problemet më të mëdha që ishin kategorit më të rrezikuarat shoqëris të dalura nga lufta, duhet i mirë mbaje dhe ishte faza emergjente si quhet për të mbijetuar në mënyrë që të niset ritmi pastaj i zhvillimit Kosovës. Në këtë periudhë kam udhëheq me Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale, ku kanë qenë duke filluar nga pensionistët, pastaj familjet e dëshmorëve, invalidët. Pikrisht ka qenë sepse shumë kategori ishin të rrezikuara që kishin dalë nga lufta dhe kishte nevojë për një buxhet më të madh, mirë po Kosova kishte dalë me pasoja dhe kishte një buxhet vogël, megjithatë jemi mundu që t'i gjindemi pranë shoqërisë sonë e cila ishte e lënduar. Në mandatin e dytë ke dhënë dorëheqjen kur kryeministri Ramush Haradinaj u akuzua dhe u ekstradua për në Hagë. Pse? Po,
drejtën them, kam ditë qëllimin. Me ardhin... Faktikisht është e para dërheqe dhe e vetme në historinë e Kosovës, kur një antar partije jep dërheqen kur kryetari shkon i akuzuar për krime lufte në Hagë. Po në fakt ishte është vetmja, një qeveri, jo është edhe një, është Fatmir Xhepi, cili ka dhënë dorëheqje për shkak vrasjes së dy protestuesve, Mon Balajt dhe Xhiladin Beqirit. Po, po, për Burgosi është tjetër gjë dhe për Brasi është tjetër gjë, prandaj po them që është vetmja e këtij profili. Pikrisht unë e dija qëllimin se donin një qeveri më shumë të dirigjuar, dhe Ramush Haradinaj kishte krijuar një qeveri shumë dinamike, shumë efektive, dhe po ashtu konsideroja se me akuzën që i bahej nuk ishte të bënte me krimet e luftës, për shkak se lufta e ushtrisë shqiptare e Kosovës ka qenë e pastër, e denjë për një popull, dhe mendoja që po i hynë hak luftës sonë për liri, që po trajtohen njerëzit që këshin dhenë më shumë ti për vendin, si që është familia Haradinaj, Laj Ibrahimaj, pastaj Isak Musliju e tjerët që ishin të akuzuar, dhe konsideroja që po i bëhet dëm padrejtësi Kosovës. Padrejtësi po i bëhet Kosovës, pikërisht pse po bëhet, ishte Idris Balaj, për shembull, një nga ata që kishte luftuar për lirinë e vendit vetë. Dhe kjo ishte arsyeja që vërtet nuk pajtohesha me një veprim të tillë të gjykatës së Hagës dhe dëmtimit të luftës sonë për liri. Si keni votuar për themelimin e gjykatës speciale? Kundër. Pikrisht për kësaj bindje? Pikrisht kjo bindje është e imja, për shkak se asnjë ushtari ushtrisë qlirimtare të Kosovës nuk meriton të trajtohet në gjykata të drejtësisë siç po quhen për balancime politike. Sot në Serbi dhe në për shumë vende lëvizin lirshëm kriminele të cilët kanë bërë krimin në Kosovë, dhe Serbia në vend se të dënohet nuk po bëhet një veprim i duhur që vërtet drejtësia të vijë në vend. Ushtarët e ushtrisë shqiptare të Kosovës, komandantët e kësaj lufte kanë bërë luftë titanike në raport me Serbinë, sepse kanë pasur vullnetin për liri dhe kanë pasur edhe rregullat e luftës të cilave janë përbajt. Prandaj asnjë nga të akuzuarit në gjykatën e Hagës nuk ka dalë i fajshëm, sepse nuk kanë pas fakte, nuk kanë pas argumente. Prandaj bindja ime se po bëhet një veprim politik në vend të drejtësisë, atëherë kam dhënë dorëheqje duke ditë se po bëj një solidarizim me ata që akuzoheshin padrejtisht. Nëse fjala vjen, po supozojmë, në një të ardhme vitin e ardhshëm do arrestohen antarët e qeverisë së Kosovës për akuzat të ndryshme nga gjykata speciale, do ishit sërisht ju që do jepni dorëheqjen? Po më varet është se si do të trajtohet kjo temë. Unë për vete mbaj të njëjtin qëndrim, do më thënë gjithmonë do të mbroj të drejtën atyre që kanë luftuar për liri, sepse kam qenë njërin nga ata dhe nuk dua që të cenohet liria e kujt do i cili ka sakrifikuar për vendin e vetë. Prandaj ngritja kësaj gjykate është ndoshta dobësi edhe institucioneve tona drejtësisë që s'kan krijuar një gjykatë brenda Kosovës, në fund fundit siç kanë bërë shtetet e tjera, siç e kanë bërë Serbia, fjala vjen. Siç e kanë bërë Serbia, Kroacia, kanë bërë shtetet e tjera, domethënë është dashur të bëhet në Kosovë dhe ti përgjigjen nëse ka dikush për të trajtuar të përgjigjet në Kosovë, por jo që në një fakt bëhet një gjykatë krejtësisht ndërkombëtare pa pjesëmarrjen e përfaqësuesve të Kosovës në këtë gjykatë, dhe të vetmit që janë ata që trajtohen këtë gjykatë janë ata që mund të akuzohen, që janë vetë Kosovë. Mbrojtësit e vërtet të lirisë së Kosovës. Pikrisht, në vend se ata të çmohen dhe të vlerësohen e të kenë merita edhe ndaj bashkësisë ndërkombëtare, sepse në fund fundit ne kemi bën një luftë drejt çlirimtare të cilën e kanë ndihmuar edhe bashkësia ndërkombëtare. Dhe këta njerëz është dasht për kundrazi të avancohen për merita, pikrisht pse kanë luftuar jo vetëm për lirinë e popullit vetë,
sepse duke luftuar për lirinë e popullit vetë, ata kanë luftuar edhe për lirinë e tjerëve, kushdo që ka luftuar në atë kohë kundër Miloševićit, pikërisht është dashur çmohen më shumë. Ahmed, duke qenë që ke qenë komandant i zonës Karadakut, më thuaj të lutem opinionin tënd për çështjen e të gjithë veteranëve të luftës. A janë të fryrë ata numra? Ku janë? A janë real? A qëndron vërtet ajo lista ashtu siç po jepet apo thjesht janë futur njerëzit për të dhënë sa pensione më shumë? Konsideroj se pjesëmarrja ka qenë edhe më e madhe se sa numri që po paraqitet. Pse? Për shkak se shumë njerëz ka të cilat kanë kryer obligimin e vet. Në çfarë kuptimi? Në kuptimin e pjesëmarrjes në luftë, në kuptimin e ndihmës që kanë. A quhet veteran lufte një person që ka shkrepur vetëm një herë armën? Shiko edhe një minutë nëse ka dalë luftë. Ai 9 minutë ka mund të vritet. Unë kam me rastin për shembull që të parën ditë, në të parin moment që ka dalë një sikam ushtari, më ka vrarë. Është dëshmorë sot, sepse ai një jetë ka pas. Ata ka investu dhe nuk e din kur bjen, mundet edhe të shpëtoj, si që kanë shpëtu shumë nga lufta, ta marim shemull, po ata kanë dhënë kontributin e vetë, nuk mund është të anashkalosh. E tjetër është që ndoshta ka keqëpërdorim të emrave të caktuar të cilët kanë mund të hynë në lista për ta marrë një pension. Kjo është e padrejt. Por për pjesë marrë, unë besoj se më shumë se sa numri i ofruar kanë marrë pjesë në luftën tonë. A jeni ju procesi pastrimit të këtyre listave? Unë besoj që duhet bëhet pastrimi i listave, sepse askush që nuk meriton nuk do të jetë pjesë e listës, po edhe çdo njeri që ka dhënë kontribut në këtë luftë do të jetë pjesë e kësaj lufte, sepse nuk ka qenë lehtë që një djalë i ri ose një vajzë e re ti bashkohet rradhëve të UÇK-s duke e ditë që do të së pari të bindë vetën dhe pastaj familjen. Dhe pikërisht ky rrezikim i jetës së njerëzve duhet të çmohet, megjithatë konsideroj se shumë ka prej atyre që kanë qenë të organizuan luftë dhe nuk kanë aplikuar fare duke ditë se kanë kryer obligimin e tyre, nuk kanë nevojë që të jenë pjesë e angazhimit të matutjeshëm, sepse ndoshta kanë edhe mirëqenjen e tyre dhe absolutisht s'kanë qenë të interesuar. E kuptoj. Tani do kalojmë te pjesa e politikës. Vitin e kaluar ishit opozitar. Këtë vit jeni në pjesën e qeverisjes, jeni në mazhorancë. Një koalicion i dhimbshëm? Tani mund të them që është një koalicion i gjerë, i cili ka madhrove lojnë mbi emri, dukesh që ke studiuar për gjyletërsi. Është vërtet një përbërje e gjerë e koalicionit, ku marrin pjesë disa parti politike dhe të gjitha kanë ambicjet e tyre që të kenë pjesë. Dhe shquajtur edhe koalicioni luftës, ama? Në një mas mund të thuhet ashtu, për ka dhe tjerë që nuk janë pjesë e luftës, por që janë pjesë e koalicionit. Me gjithat konsideroj që pjesa shqiptare është pak, një koalicion i cili përbët nga njerëz që kanë dhënë kontribute edhe në të kaluarën, që mund të abartin edhe këtë proces, e unë jam shumë i bindur për dinamikën që ka përcaktuar për këtë 100 ditësh Zoti Haradinaj, veç e ka vërtetuar edhe njëherë që meriton të jetë kryeministri i vendit, duke e ofruar për para një program praktik i cili ndryshon gjendjen në teren, ndryshon mirëqenjen e njerëzve, krijon kushte për investime të reja, hap mundësi që Kosova të jetë vërtet vend sovran i pavarur dhe i zhvilluar njëkohësisht, dhe me dinamikën, me punën që është ka e bën, me disiplinën që ka krijuar, me një energji të theksuar të funksionimit të qeverisë, po vret edhe në opinion se ka një ofrim të ides se mund të udhëhiqet me shtetin e Kosovës kur ka vullnet. Njëkohësisht është në të mirën edhe të opozitës, e cila është korrigjuese e pushtetit, e që duhet të rri prapa çdo veprimi të qeverisë në mënyrë që ta korrigjojë atë, por konsideroj se nuk duhet të shikuar nga segmenti i ngusht politik, për kundrazi, nëse Zoti Haradinaj, qeveria të i punojnë mirë, atër duhet të i jepet merita.
Nëse ka ndonjë gabim normalisht që duhet të reagohet, por unë jam i bindur që më shumë të duhet të shikohet cilësia e punës dhe efektiviteti në ndryshimin e jetës në Kosovë. Cilat janë sukseset që ju i numëroni gjatë këtij 100 ditësh të parë? Po ja shiko veprimet për shembull që janë ndërmarrë. Para punë që ka bërë Zoti Haradinaj ka shkarkuar komisionin para këtë demarkimit të kufirit me malin e zi, sepse është pasi një veprimi gabuar i një komisioni të mëhershëm. Ka caktuar me njerë, po, komisioni i ri me njerë është vunë veprim dhe që në fillim dhjetorit e ka prur raportin, i cilit veç do tjetë pjesë e shqyrtimit edhe në parlamentin e Kosovës, duke të reguar gabimet që kanë mund të bëhen në komisionin para prak. Njëkosisht ka sillën ligjin e Prishtinës, kryeqytetit, i cili nuk ka ekzistuar deri më tani. Ka bërë një veprim të cilin për vite kanë pritë Hadja dhe Shqipitulla sa i përket mihjes e cila veç u paraqit si krizë energjetike që mund të jetë gjatë vitit, e Zoti Haradinaj me një marrëveshje në një momenti arriti që ta kryej këtë problem që u është bartë shumë kohë. Kemi veprime të cilat janë të përditshme që ndodhin në ndryshimin e gjendjes në kuptimin e zbatimit të programit. Ta marim shemot, Zoti Haradinaj deri tani ka prit shumë kompani të cilat janë të gatshme të investojnë në Kosovë, duke ju ofruar siguri se zbatimi i ligjit në Kosovë do të jetë ai që do të garantoj funksionimin e investimit në Kosovë. Po ashtu kemi herën e fundit që kemi rastin e termocentralit Kosova e Re, që me njerë u arrit marveshja, pa shumë zhurmë, por me një moment kompanija cila u ofrua mori përsi për ndërtimin e këti termocentralin e dim që nga pas lufta ka qenë tem. Fitet gjithmonë për termocentralin. Pikrisht është një burim cilin e ka Kosova e në fakt ne nuk e importojmë ende rrym, që është, do më thënë, e çuditshme kjo. Tani po vetë në veprim, do më thënë, insistime të realizimit projekteve mëdha për Kosovën. Katër resurse që i ka Kosova të domosdoshme të shfrytëzimit janë dzehja, që ende nuk e kemi në funksion sa duhet dhe Zoti Haradinaj është angazhuar më njëherë me ekspertat që përtrepçën të ketë një investim të ardhshëm për më varët në qëfar orientimi do të shkoj. Njëkosisht e kemi thëngjilin, kemi bujqësin, kemi turizmin, ja këto janë resurset që i ka Kosova që për shty në investime, atëherë do të kemi një Kosovë cila leqem banë vetën. Do filloj të marrë frim më lirëshëm. Edhe të gjeneroj vendet punës e që jeta qytetarve bëtë më mirë. Me gjitha të ti ma përmende qështjen e demarkacione. Demarkacione tani është edhe një kusht për qështjen e liberalizimit të vizave. Nëse nuk kryhet qështja demarkacionit, dhe a bini pak ndesh me deklaratat që keni thënë që liberalizimi vizave do ndodhi shumë shpejt? Shikone, lidhja e demarkacionit me liberalizimin e vizave është bërë çuditërisht pa asnjë nevojë. Kush e ka bërë këtë? Ndërkombëtarët, po e thonë. Ndërkombëtarët bashkë me... Unë personalisht nuk mendoj që do jetë kushti final. Mbas këtij kushti do ketë edhe shumë të tjera, personalisht, po kjo është mendimi im. Ne do ta bëjmë demarkacionin sepse megjithatë Mali i Zi është shtet fqinj dhe një ditë patjetër do të bëhet kjo, po do të bëhet në mënyrën e drejtë, pa u cenuar kufiri i Kosovës, por edhe pa u cenuar kufiri i Mali i Zi. Njëkohësisht ky kusht nuk i është bërë asnjë vendi, as fqinj, as në Evropë nuk dihet që i është bërë dikujt që të fitoj liberalizimin e vizave. Gjitha shtetet e kanë bërë pa pas demarkimin në të marim shamën shtetet e ish Jugoslavis dhe nuk ju ka kërkuar kërkush një gjithë t'il, ndërsa vetëm Kosovës i kërkot, dhe më thënë, është një kusht i qudeqëm. Po, janë por, edhe shumë bomba gaz lotësjellëse në parlament për çështjen e demarkacionit. Prandaj ndoshta edhe kërkohet. Ka qenë sjellja e politikës që ka arritur ta ngrihet këtë lloj kushti. Dy tema që kanë nxit reagimin jo vetëm të deputetëve brenda parlamentit të Kosovës, por edhe qytetarëve, të shoqërisë civile, madje edhe deputetëve të
partive në pozitë që kanë qenë, të cilët nuk kanë pranuar të votojnë një demarkacion të tillë. Po e hetë të resh një paralelen mes dy marveshjeve. Një marveshje që ishte para asociacionin, ju e dini që thuej se është marveshje ndërkombëtares, s'mund të anullohet, se janë bashkimi evropian në garantues. Marveshjen e Athisarit. Por ju e dini shumë mirë që gjykata kushtetuese e nxori me 23 nena të shkelura të kushtetutës. Dhe sot s'po e përmendin shumë, sepse ka rënë si marveshje e cila ka qenë pa drejt. Nikosisht edhe demarkacioni, në ditën kur do të mundemi ta vërtetojmë, do të bindën gjithë se pas ka qenë varianti gabuar ky që na u ofrua dhe njerëzit pas kanë pas drejt që s'kan votuar, madje pas kanë pas drejt edhe që kanë protestuar. Prandaj edhe gjithë ata që sot akuzohen edhe në gjykata për veprimet që i kanë bërë, nesër do të vlerësohet se kanë pasur të drejtë sepse nuk ka mund ndryshe të ndalet përveç se të mos lejohet që të votohet një variant i gabuar, qoftë i marrëveshjes për demarkacionin, qoftë i marrëveshjes për asociacion. Një pjesë të akuzuarve janë edhe nga partia Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Po pikrisht ne edhe kur jemi tash në qeveri, sepse është thënë që nëse vi Aleanca do ta ndryshojë qendrimin. Ju e dini, unë edhe në emër të grupit parlamentar kam thënë se ju nuk e qendroni. Nuk e ndryshoni qendrimin tuaj. Qendrimin sepse besojmë që është gabuar për shkak të ekspertëve më eminent që i ka Kosova që kanë sjellë shumë argumente, për shkak të qytetarëve që kanë pronat në atë pjesë dhe i din ku i kanë edhe gjatë kohës së ish Jugosllavisë, kur Kosova ka pas kufit e vetë administrativ, dhe ne s'po kërkojmë kur gjë tjetër, vetëm të zbatohen kufit administrativ të Kosovës. Të cilët kanë ekzistuar në disa raste kur është bërë demarkimin mes Serbisë dhe Malit të Zi, sepse Kosova atëherë ka qenë krajinë autonome në kuadër të Serbisë dhe nuk është konsideruar shtet, prandaj edhe këta kufi nuk po don na i lënë ashtu siç kanë qenë. Kanë qenë shkelur dhe në disa raste kur është bërë demarkimi i këtyre kufive. Një ndër pyetjet e mia më të fundit, për shkak edhe të çështjes së kohës. Gjatë kohës opozitës Ramush Haradinaj ka thënë që çështjen e Mitrovicës së Veriut do të mund ta zgjidhja për 100 ditë. 100 ditë vetë kanë kaluar tashmë. Ku është çështja e Mitrovicës? Shikoj, çështja e Kosovës është çështje komplekse për shkak se shumë probleme, të cilat kanë ndosht të zgjidhen më herët, nuk janë zgjidhur, prandaj po mirët zoti Haradinaj edhe me ato probleme që kanë mbet nga qeveritë e kaluara dhe po i zgjidh në afat rekord, mund të them. Çështja e Veriut nuk është çështje e lehtë për të zgjidhur sepse ka të bëj me pasojat që kanë mbetë që nga pas lufta. Po ka ardhur momenti që të vijë zgjidhja. Dhe tani unë jam i bindur se zoti Haradinaj me programin që ka, me insistimin e tij që në atë pjesë të investohet, sepse shteti ka obligim të investojë në atë pjesë, se është pjesë e Kosovës. Kam përshtypjen që nuk është thjesht çështje investimi, Ahmet, është përshtypja ime është domethënë që duhet një llogari dhënie e dypalshme. Po, vetëm e para është që ti drejtosh qytetarit tënd duke e tërhequr drejt institucioneve, duke i ofruar mirëqenie, duke u bazuar në drejtësi dhe në leg, falas. Dhe njëkohësisht duke i treguar pastaj se çdo qytetar i obligohet shtetit. Nuk mundesh asnjëherë ti kërkosh qytetarit që ta njohë shtetin derisa shteti nuk drejtohet drejt qytetarit, që ti krijoj mirëqenie, ti krijoj siguri, ti krijoj mundësi dhe pastaj ai qytetar të jetë i kënaqur në vendin e vet, tu drejtohet institucioneve. Unë konsideroj se ka munguar një komunikim i mjaftueshëm i mirë me pakicën serbe në pjesën veriore të Kosovës, sepse shteti do të veprojë me gjithë mekanizmat. Do të veprojë me mekanizmat ekonomik, me mekanizma social dhe me mekanizmat sigurisë. Por gjithmonë duke pas parasysh se edhe dikush mund të jetë kundër interesimit tënd që të veprosh mënyrën e tillë. Ajo është tashmë e ditur, nuk pikërisht pse është publike, e ditur, e njohur, ndërhyrja e Serbisë nuk ka qenë vetëm për pjesën veriore, por për krejt Kosovën. Por që ne kur kemi gjithatë aty ka pasur influencimin më të madh. Kur kemi ndërmarr masa që ta ndryshojmë gjendjen, ne kemi ndryshuar.
Dhe pse po e them që nuk ka pas mjaftueshëm interesim sepse edhe për Kosovën ka pas degradim. Shikoni bisedimet që kanë prodhuar. Në vend se Kosova të shkojë më përpara në integrime, i është vu fusnota. Po. Madje është degraduar edhe thirrja niveli i Kosovës në pjesëmarrje në konferencat rajonale. Më bëri përshtypje jashtëzakonisht shumë edhe thirrja në orën 12:44 e Asamblesë Komunale të Mitrovicës Veriut, pikërisht si për ta theksu dhe njëherë që jeni fusnot. Po, pikërisht do të tregohet shteti më i guximshëm në drejtim të veprimeve të cilat shkojnë dobi në qytetarit, sepse edhe për serbët në Kosovë është më mirë sikur shteti të interesohet më shumë edhe për ta, por që edhe ata të jo të detyrohen dhunshëm, por të detyrohen të pranojnë një realitet të krijuar dhe ta ndjenë veten si qytetar të Kosovës. Por kjo bëhet vetëm në komunikim të drejtë për drejtë, jo me Beogradin Bruxelles, propozitën e tyre, por me ta duke i konsideruar qytetar të vendit tonë. Para me ndoni, për temat e Kosovës, është shkuar në Beograd, është biseduar për interesat e brendshme të Kosovës, dhe nuk është biseduar për normalizimin e marrëdhënieve mes dy shteteve. Dhe tash momenti i fundit është që Kosova, përmes qeverisë, përmes kuvendit, në mënyrë transparente, ti zhvilloj bisedimet vetëm për normalizim të marrëdhënieve duke e njohur njëri shtet tjetrin. Ka ardhur fundi i dialogut, kur s'mund të dialogohet për gjithçka që është çështja e Kosovës, dhe pala tjetër të mos i detyrohet marrëveshjeve. Tani është koha kur qeveria e Kosovës ose parlamenti i Kosovës që duhet të jetë shumë në ngjarje për të pasur çka po bën delegacioni i Kosovës në mënyrë që përfundimisht ta njohin njëri tjetrin si dy shtete, pastaj normalisht normalizohen edhe marrëdhëniet. Ahmet, për çështje kohe nuk kemi më mundësi të vazhdojmë të krehim çështje të tjera të shumë interes për Kosovën. A ke një mesazh për fund? Për fund me që jemi në fund vit, urime krishtlindjet që sa po i kaluam, po ashtu urime edhe vitin e ri popullit të Kosovës dhe gjithë shqiptarëve kudo që janë, në mënyrë që jeta atyre të përmirësohet dhe vitet tjera të kemi shumë të suksesshme me mirëqenje qytetarëve. Unë falenderoj shumë që ishe në këtë emision, të thashë në fillim që je mysafir special dhe veç e vërtetove pse ishe special, me të gjitha emocionet që në shfaqe, me të gjitha temat që i diskutuam. Me ndërshofshi, faleminderit për ftesën. Je gjithmonë i mirë pritur. Të nderuar teleshikues, duke ju bashkëngjitur urimit të fund vitit, gëzuar të gjitha festat për të gjithë shqiptarët kudo që ata ndodhen, dhe një urim special, sidomos për shqiptarët që ndodhen jashtë Trojeve Shqipfolce. Bashkë miropafshim në emisionet të tjera, sërish në valet e radio televizionit të Kosovës, si në toksor dhe në satelitor. Urime edhe njerë.